Ditë plot diell dhe temperatura pranverore. Kjo ka bërë që pedonalja e molos te kura e bunës të mbushet me qytetarë që shijojnë ditët me diell. Ndonse zone bekuar me ajër të pastër liçen pamje mahnitse, nuk është edhe aq pozitive nga vedora e njerëzit. Qytetarë të papërgjithshëm kanë zgjedhur të dëmtojnë stolat, moshuari të vënë theksin tek mungesa e ndërgjegjësimit për të ruajtur objektet e përbashkëta publike. Na bëmë rregullu ne e bukur na vet. A vëdon? Na vet. Është e bukur donë me hek. Pse i jam shumë atë punë. Shumë keq. Shumë keq. Si do mos e tash i po filloj fikë ko moshu. Po gjerë të pranë vera. Tash ndi. Me u të e kejt. Nisë nuk e ke. Të shti këtë më shërbë shërben. Në duhet me rujt. Ka dhe të panër gjeqë. Të matë shumë të ndalin nevojtarë. Les që i kanë nevojë për me lëvisë, me pushu, buar këtu. Të vëjmë një vime gjemë që të sirë, ujë të relaksën. Duhet në me rujtë dhe ata që janë përgjesa për këtë punë me mojtë mirë. U riparua një vit më parë, por sërish stolat në këtë shëtitore janë dëmtuar. Janë bitë 80 ulse që janë dëmtuar, ku në pjesën më të madhe shkaktarë në shdora njëriut, e cila nuk ka kursyer as investimet e tilla publike. Disa herë pushteti vendor ka apeluar drejt qytetarëve që të ruajnë pasuritë e përbashkëta, apeli i cili deri më tani duke se ka rënë në vesh të shurdhër.